U martua me një njeri me ngjyrë, shqiptarja braktiset nga familja dhe masakrohet me komente. Një vajzë shqiptare shkoi për studime në Londër dhe atje njohu dashurinë e jetës së saj, Henryn. Siç tregon ajo, pas shumë vitesh si miq, Henry i kishte bërë pyetjen: "Të bezdis ngjyra ime?" Përgjigja e saj ishte një puthje. Pas 2 vitesh marrëdhënie, ajo mbeti shtatzan, por prindrit i kërkuan ta abortonte, pasi nuk mund të pranonin dot një dhëndër me ngjyrë. Pas disa vitesh ajo vjen në Shqipëri për të treguar prindërve nipin e tyre me shpresën që dashuria prej gjyshërisht do t'i zbuste, por kur pan që kishte trashëguar ngjyrën e Henryt, i than se s'kishin për ta pranuar kur. Çoje djalin ta rrisi i ati, dhe atëherë do jesh vajza jonë.